Tenderuar të leshikuas mirë se takohemi në servisin e dytë publik. Kalon 2 javë prej kur gjykata supreme solli mendimin juridik parimor me të cilin ndrit Duarte PSP që të mund të parashtrojë akuza pas kadimit të afatit prej 18 muajve, ndërsa reagimet dhe kritikat në opinion ende nuk kanë ndaluar. Janë hapur shumë dilema në lidhje me arsyen e vërtet të miratimit të këtij mendimi juridik parimor, por shumë pak përgjigje kemi nga gjykatasit e supremes. Përderisa presim autoritetet e gjykatës supreme të prononcohen për kërkesa Anton, vendosëm këtë çështje ta shtellojmë me ish-kryetarin e Këshillit Gjyqësor dhe Gjykatës i pensionuar i Supremes, Beqir Iseni. Mirë se takohemi, zotëri Iseni. Mirë se u gjetëm. Zotëri Iseni, si e komentoni mendimin parimor juridik të Supremes? Po, këto ditë bëll jam të ndjek në përmjetet e informimit. Mendoj se është i përshpejtu, është ma pak juridike, ma tepër politik, po mirë që kanë vepru, mirë që janë kritikat, se vetëm ashtu bëhen edhe reformat. Si gjykatës me shumë vite përvojë pune, në bazë të çfarë është sjell mendimi parimor juridik i gjykatës supreme dhe a ka diçka për të dyshuar? Po, se kjo kërkesë, sa i kam informatat, është shtru prej dy avokatve të respektu, por gjigji kur ka marrë këtë vendim, është dashtë të shqyqon një herë se a duhet kjo të ki vendim të vehet në renditje, të shqirtohet, a nuk duhet, a është akt që duhet t'i këthehet palve në mënyrë administrative. A doli gjykata supreme jashtë kornizës e kompetencave duke marrë parasysh se interpretimin e legjeve e bën komisionin juridik legjidhënës e jo gjykata supreme? Për në qofë se marrëm në aspektin juridik, nuk ka dalë prej kompetencave dhe veta. Se gjigji ka të drejt bjere kështu vendime, si mbas ligjit. Por, për unë para kohë, se gjigji për interpretim nuk ka të drejt të bëjë interpretimin e normës, po harmonizimin e aplikimit të ligjit. Interpretimin e normës, në qofë se bëhet interpretim autentik, atë e bënë kuvendi, gjithësisht komisioni i kuventit. Ku që ndronë atër problemi? Po, unë kërit mendoj, atë prandaj thëmë se është më atje për politik, se kërit mendoj se Gjigji Suprem ka dasht të jep një sinal dhe gjigjeve më posht që mos bijen vendime e të thejnë nene 20 ditë e ligjit për prokurorin speciali. Me këtë edhe kanë deviju, kanë hi në fushën e tjetër kujt. Kur ishit ju në gjykatën supreme, a keni pasur mendimet e tila juridike parimore? Në fakt, sa janë këto mendime praktik e zakonshme e supremes? Shqyjani, kjo praktik e ka hershme e gjigjit suprem. Se në këtë formë, në këtë mënirë, gjigji harmonizon aplikimin e ligjeve. Kështu ajo, ta ilustroj pak. Në qofë se gjigjet kanë divergjenca në aplikimin e një ligji, një norme, dhe vinë në vendimet të ndryshme, Gjigji Suprem e ka për obligim të merë edhe ex officio, vetë të merë iniciativen, për harmonizimin e praktikimit të ligjit. Cakton me njëherë një gjykatës të mvarët të cilës fush është penale o është civile, edhe aj pregatit material. Aj materialu dorëzohet krejt të antarve të këshilit, do të thotë të gjithë të krejt të gjykatësve. Gjykatësit në seancë të përgjithshme e diskutojnë çdo njëri edhe marrin mendimin e vetë. Mbasi
diskutohet referuesi, do të ai gjykatësi që ka përgatitur materiali, ai jep edhe një propozim mendim për konkluzën. Rreth asaj diskutohet shumë pak për formën e asaj. Edhe mandej hidhet në votim. Vendimi miret me shumicën, është kështu me shumicën e numrit të përgjithshëm të gjykatësve, jo të prezentëve, të gjykatësve. Këto nuk është me kërkesën e një avokati edhe të ullit të shqirton këtë çështje. Sa ju duhet për çka, për harmonizimin e praktikimit të gjigjit, të ligjit. Gjykatë kanë marrë një iniciativë, avokatët, por kjo nuk është paraqitë ende si problem në Republikë, mbasi gjykatat e ulta e shkallës parë nuk ka kur far vendimi për atë se a shprehur ndonjë vendim ose nuk ka shprehur vendim. S'ka nevojë për të intervenuar përpara. Prandaj e thashëm në fillim se është matje për politikë. Ne e themi shumë në të tof gjidi mos gabo. Edhe kjo në atë formë miret, a në atë formë gjigji suprem është institucion shumë serios edhe nuk hinë në atë fush. Cile është arsye për shpejtimit të miratimit e këti mendimi juridik parimor i gjykatës supreme? Po se në hinë mendimet e kryetarit të gjigjit, si autoritet i ati gjigji, edhe nuk e di se çfarë i shtiti që të bijen këtë vendim, kur e di se për një vendim tjetër, që e nisen seancën e përgjithshme, për të ashtu qujtë në bombat, praktikohen, mos praktikohen, janë prova, unë bajt një seancë, u anullu një tjetër, edhe mandej, simbas ligjit vepruan edhe thiren edhe të jashtëm, ishte prezente edhe zonja Trajkovska, dhe mendimin e vetë, shumë të vlifshëm, po u anullu në kohë të pacaktume, nuk e murë, ma mirë do të ishte të vazhdojnë atë seancë, edhe të mbaron me atë, a jo të miret me këtë, se kjo në këtë do të respektoj në atë norm, 22-shi, neni 22 atë i legji, është i qartë. A paraqet mendimi gjykata supreme atak mbi sistemin gjyqësor? Po, nuk mund të them se është atak, për arsye se nuk e obligon gjigjin e shkallës parë edhe të apelit, por e detyron. Atë detyrimin si e bën, se ai i obligon këshillat e vet, por lëndët shkojnë në shkallë edhe mbrinë deri te gjigji suprem. Edhe gjigji suprem mund t'i këput gjithmonë edhe t'i kthen rishqirtim ata vendime. Atëherë është në dëm të gjithësisë, se fillon prej fillimit procedura edhe në pikpamje të kohës, të shpenzimeve gjithaj. Praktikisht, nga cili moment hyn në fuqi mendimi juridik i Supremës dhe për cilat gjykatë njëti është obligativ? Është i Supremës, por lëndët, prandaj edhe ato janë të parapame me ligj që gjyqi suprem të ketë kështu vendime. Prandaj kemi prunë edhe për para kështu vendime, që mos ndodhë për harmonizim, jo mos e kryini këtë punë. Po tash me njëherë shpejtohet a ju, që të tash vinë në pyjtje me njëherë prokurëri e regullë, ta që u qashtu, se dhe jo e speciale e regullë, për ka kompetenca tjera, edhe në lëvizje se qëfar dhe të bohën me ato lëndë. Kjo e lithë ma tepër, e obligon gjigjin suprem, po u thash për para se në gjigjin suprem vini edhe ato lëndë me mjetet e jashtëzakonshme, mbrinë dheri ati. Edhe kur mbrinë ati qëfar më ndodhen, mund ndodhen një sopot,
mund ndodhen një mosler, mund ndodhen çdo gjë edhe të filloje prej fillimit me shpenzime me kreditdamet që I bie gjithësisë. Po mirë, ato se Gjigji edhe pa vendimin e, pa këtë vendim të Supremit, është I obliguar të shef njëherë, është kompetent edhe kërkesa është prej organit legjitim asështë. Është në kohë asështë, kreta të janë obligimet e gjikasit që vepran, edhe të prokurorit. Por në shkallën e parë, kur ai vendosën, nuk është I obliguar me mendimin e, të respektojnë mendimin e Supremit. Por u thash se lënda mandej mbrinë deri atje. Kur mbrinë atje, ato kanë të kthejnë përsëri në rigjikim. Zotëri Seni, a do të thotë kjo se në një farë mënyre mendimi juridik I Supremes do të ndikojnë dhe gjykatave më të ulta? Tërthorazisht do të ndikojnë, ndikojnë në atë, se edhe unë të shkoj të gjykoj, do të them se kjo lënda ime, kimi mendimi im, ki vendimi im, do të shkojnë deri në Gjigjin Suprem. Gjigji Suprem mu më këthen prapë të vazhdoj me, të rigjykoj, atëherë ka një gjykatë se gjithmonë me ndonë edhe për kvalitetin e gjykimit. A I hinë në dëmë të gjykatësit, se dilë në fund të notimi ati negativ, dhe deli se nuk ose I sukseshëm. A ka pretendime se dikush dëshiron të vendosë qelsin e PSP-s, ose të themi të listë duar të prokurorve special për të inicuar hetime tjera? Po këtu duhet përgjigjem një herë, sa është çështje juridike, edhe një çështje edhe një pyetje politike. Në çështjen juridike nuk mund të vehet qelësi atë institucioni, se kjo datë, kja fatë është caktuar qish me ko. Qish atëherë, juristët e kanë ditë se 18 muaj nuk do në thëtë kur një farë afati, se nuk është mënyrë që ta caktojsh se për këtë afat kje të krysh këto veprime. Dihishte se nuk mund specialja të mbrinje të procesuan krejtë. Po aju për unë se ishte çështje politike asaj kohë qashtu edhe ligji është më atja për me frimin politike. Është me I për unë me ngutë, edhe nuk I ka kretë elementet, po nuk him tash ta kritikojmë atë. A I ka mbrej qatë sa ka mbrej specialja ti, por ajo duhet respektohet. Ka pas edhe një kohë, bukur të më irë, që politika të intervenon edhe të ndronat në ormë, si kur të kishte vullnet politik për ndjekjen e kriminalitetit ati luj, që ka kompetencat speciale. E ka konstatu se është duhet të respektohet aja fat, mos gabohet, ashtu e lexoj unë atë vendim, por ajo nuk kanë shprehur atë formën në mënyrën ku duhet edhe shiqoni të popullata, të qytetarët tash që lindën një skepse Supremi ka gabu, është se me gabimet e përpashme të Supremit. Është për disa gjykatës edhe zhvillohet procedura për përgjegjësi disiplinore. Ata gjykatës nuk mund të marrin pjesë edhe për këtë vendim. Mandej mungojnë edhe shumë gjykatës. Ati marrin pjesë sa kam kuptuar prej mjeteve të informimit 16 gjykatës. Prej 25 marrin pjesë 16, nuk e di sa kanë votu, vinë në pytje edhe a kanë votu, ma te përse gjisma e numrit për gjithshëm të gjykatësve. Nuk është trajtu në aspekt ma të thellë të diskutohet se a duhet në këtë kohë të bëjmë kështu vendim, se ki vendim nuk I ndjanë, thashë se nuk ka pas kur farë nevojë.
interpretim nuk duhet kjetë në numra. Aja është numër, 18 mujë. Gjdo njëni mund të numëron derin 18, thot e kur e murë, se është kumulative aje në armë, thot, materialet edhe lëndër. Cëlla datën është e fundit, merët, hiqi 18 mujët edhe që ajo të dilë, se a është në kohë, a është në kohë, interpretima ti nuk ka, unë se di se qërë dhe të bon edhe kuvendin interpretimin autentik, në qofë se e merë. Qa jo është? A duhet të ndrojnë normë? Po, mungon vëndjati politik. A duhet ndrojnë? Unë kam bindjen time të thellë se ajo normë duhet të ndrojnë gjithë sesi. Edhe nuk duhet kjetë kufizimi deri sa të bjerë që të fshihjet e. Kërkesat e dy avokatëve janë dorëzuar në fillim të dhjetorit të vitit të kaluar, ndërsa vendimi u miratua javën e kaluar. Pse u shpritur 2 muaj më shumë kohë për të sjellur këtë mendim? A ka gjë për të dyshuar, zotë Riseni? Për të dyshuar, për afatin nuk ka vend, por për të dyshuar është pse gjëra të tjera nuk u zgjidhen, edhe gjithmonë tash qytetarët dyshojnë se hinti Gjigji Suprem në ato fusha, edhe me vendimet për paraburgimet, edhe me këto që i përmenda, edhe tash ato dyshojnë pse kjo dimuja, në qoftë se kërkojmë kvalitet për këto norma, atëherë dimuj afat nuk është shumë. Mendimi i Supremës gjalli shumë kritika në opinion. Kolega tuaj Maqedon, pra ish gjukatësit e Supremës, akuzuan drejt për së drejti se gjukata Supreme e cila ka sjell këtë vendim është e paaftë. Ju çfarë mendoni, zotë Riseni? Jo, unë... A janë gjukatësit paaftë, unë kam respekt të veçantë për disa gjukatës, por jam i lirë dhe thëmë se disa edhe nuk meritojnë të janë gjukatës të Supremës. Por është ajo kohë e partizimit të gjikatave, përëndej nuk është fej të gjikatësit, për është fej politikës. Si e komentoni faktin se mendimi juridik i Supremes do t'i shpëtoj shumë funksionar të dyshuar nga rastët e PSP-s? Më zash zoti, se ato lëndë do t'kallojnë kretën që në qofë se nuk bëhet diçka tjetër, se unë shpresoj se edhe tashë politika dhe të ndronët normë juridike, dhe të marrë tjetër qëndrim, por në qofë se ngjelen e normë kretë, lëndët dhe të kalojnë në prokurërinë e regullt, edhe dhe të vazhdojnë gjikimet të prokurërinë e regullt, pyetjet juridike që dhe të vinë mandej për incizimet, për bombat, ato dhe të hapet një kapitull tjetër i ri, që duhet juristët të zgjidhin. Pse seanca e përgjithshme e Supremes u mbajt me dyert të mbyllura? As që më ka shku ndër mend, se mund të bjerë edhe ashtu vendim të jetë i mbyllur. Ska asnjë arsye. Ajo mund të, shikoni, seancat kështu, për këto çështje, ne kemi mbajt edhe në prezencën e të gjithë bashkëpunëtorëve profesional, pa thyrshim edhe njërës të jirë që të mësohet të logikon juridikisht. Kjo s'ka, po, sigurisht, s'ka ka kjo në shrefët diqka. Kur gjënë s'ka, a dasht të thyrin edhe gazetar, edhe njërës që miren me atë lami, pa edhe student që kanë temat pregatitin për këtë, pse të jetë mbyllur? Është një mendim juridik, merret me shumicën e votimeve. Votimi është i hapët. Kur që nuk ka të mshefët, pse kanë mshel, as më shkon në dërmend se së në gjendë një arsije. Ska arsije. Zotë Riseni, si ka mundësi për një çështje kaq shumë të rëndësishme, seancat të zgjat vetëm 2 orë nëse nuk gaboj, dhe të përfundoj vetëm me fjalim të një gjykatësi? A ka pas praktika të tilla në kohën kur ju ishit në gjykatën supreme?
Nuk mba mend se ndonjë qëndrim ka kalu pa diskutimin e të gjithë numrit të gjykatësve. Gjykatësit kanë materialin para vete, atë që u thash për, edhe për para, të përgatitun prej ndonjënit prej kolegëve. Ai material shqirtohet, diskutohet dhe jepet mendimi. Nuk mund të bijet, prandaj është gjykatës e gjigjit suprem, të jep mendimin e vetë juridik. Edhe të tjerët ka konfrontime, konfrontim mendimesh, luft mendimesh, jo ofendime. Me respekt çdo gjë bëhet, edhe në fund votohet. Edhe në qofë se humbën kje kunder atë do të shtinë vetëm, jo të urejsh tjetërin, po do të shtinë, të ledzësh më te për literatur, edhe të shofësh, a ka të drejta, a ja unë këm pas të drejtë. Ajo është nivel i nalti i mendimit juridik. Në qofë se të gjithë kanë mendu njësoj, atëherë as kush nuk ka mendu kur gjë. Më vetëm një diskutim, për nuk ka pas se ashtu informata, nëse vetëm një ka diskutim, një monolog, edhe kryetari e kanë bëllë, ata e kanë shkrujt, edhe. Ska kur farë, pa edhe ska qëfar të diskutohet ati. 18 muaj janë. Qërë ka diskutohet? Respektohet, nuk respektohet. E nde respektohet ajo. Se gjykatësit, në qofë se kanë dashtë në ndihmojnë, kanë dashtë në fazat e procedurës të shqirtohen. Faza parahetimore është më e ndërlikume, për nuk është formale se nuk ka urdhënesë për të hapë hetimet. Ato mund miren edhe mbas 18 muajsh. A hetimet nuk mundet. Edhe ai material që jashtë, se ato janë veprime urgjente që mos humben provat. Edhe ato i dorëzohen mandej prokurorisë kompetente. Kush duhet i vazhdoj proceset hetimore të cilat PSP nuk arriti t'i përfundoj? Po, është prokuroria e rregullt, po do të ndahet. Mund të kjen edhe këto për kriminalitet të organizuar. Edhe ajo e rregullt, ajo do të vazhdon. Në qoftë, ta përsëris edhe një herë, se unë kam shpresë se politika do të ndikon, do të racionalizohet edhe do të merë vendimin që prokuroria speciale të vazhdon. Pa e ndërprej e punë. Por në qoftë se ajo nuk ndodhë, prapë atë që pyetni se çfarë do ndodhë me lëndët do të vazhdon prokuroria rregullt. Me qafati PSP ka doj me 30 qershor 2017, ndërsa rastin Monstra PSP e mori në mars të vitit e kaluar nëse nuk gaboj, a do thot kjo se rastin mund të kthehet sërish në prokurorinë themelore? A ka gjasa që gjykata supreme t'ia merr kompetencat e PSP-s edhe për rastin Monstra? Po, Monstra ende nuk ka mbaru, tash ato mund t'i dozohet krejt lënda ashtu si është marë, se u murë prej prokurorisë të rregullt, t'i dorëzohet prokurorisë të rregullt edhe të vazhdonte. Unë mendoj se edhe nuk ishte nevojë t'i miret prokurorisë të rregullt, se këto prova që i ka pas specialja, kanë mund të dorëzohen prokurorisë të rregullt edhe të ndalin ato prova. Po, gjithësia, a ka përgjithësi, se ende nuk kemi përgjithësi në të gjykatësit. Po në qoftë se shkon lënda, a lënda nuk mund të shkon në gjyqin suprem, pa më për unë vendim. Në qoftë se prokuroria speciale tash konstaton se duhet t'i kthehet lënda prokurorisë të rregullt, nuk ka se kompetencat të i cakton vetë prokuroria, nuk ka kur farë problemi të i dorëzohen prokurorisë të rregullt edhe të vazhdon gjykim. Po përgjithsinë, çfarë nuk është, ende nuk kemi fillu, se
mbaron edhe Sopoti. Ata sjellin rrugëve për dëmi. Dëmi i lirisë nuk zëvendësohet. Liria nuk ka as kompenzim, as ndrim tjetër. Por dhimbja është se askush deri tash nuk është thirrur në përgjegjësi, as gjykatës, as prokuror, as inspektor. Unë ja kam frikën edhe mos kaloj edhe mostre edhe shumë të raste tjera që është. Prandaj reformat në jurisprudencë. Me qëra fjale, zotër Iseni, si e vlerësoni ju reformat në gjyqësi? Kritë mendoj se reformat ngjelin, se reformat nuk mund t'i udhëheqin ekonomistët. Reformat janë lanë bazdore kërejt juristët e mirë, kërejt profesorët e mirë, gjykatësit e supremes e prokurorët e lartë, pse nuk janë të angazhuar në parti politike dhe kanë ngel që nuk miren të ndihmojnë për ata. Unë i di se kontaktoj me shumë, në disa kolegët mi edhe shkruj, janë aktiv, por në këto nuk janë të angazhuar, qofse premieri mendon të bën reforma, të utheq, ai mund të hapë mbledhjen, ama në të konkludon nuk mundet. Prandaj derisa të mblidhen fuqit jo partijake. Zotër Iseni, ishte kënaqësi që u patëm në intervistën e avore në TVM2. Po edhe unë u zgjedha që të pranoj kështu bisedën, se kam respekt ndaj shpejtë tuaj. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim, javën e ardhshme.